Prokuroria Anglisë është tërhequr nga akuzat ndaj një shqiptare dhe bashkëpunëtorëve të tij të arrestuar nën akuzën e pengmarrjes të një fjeraku në Londër. Nekit Darapi, i njohur në Angli me pseudonimin Kit Vlonjati, është dënuar me vetëm 16 muaj burg për posedim dhe tentativë shitje e droge të klasit B. Ndaj tij ran akuzat për pengmarrje, burgosje të rrem dhe kërcënime për vrasje personi, për të cilat nëse do shpallej fajtor, mund të dënohej nga gjykata deri me burg të përjetshëm. Një zyrtar i kësaj gjykate i tha Top Channel se u rrëzuan akuzat edhe për të arrestuarit e tjerë: John Guveli 28 vjeç, Fation Arapi 27 vjeç, Armando Brahasha 26 vjeç, Eduard Çepele 30 vjeç dhe Emanuela Arapi 28 vjeçe. Ata fituan me njëherë liri nga salla e gjyqit. Vitin e shkuar, Top Channel raportoi se një 30 vjeçar u mbajt peng për 12 ditë dhe pak përpara se të mbaronte afati për të paguar 400.000 sterlina, u arrestuan ata që e kishin marrë peng. Për lirimin e tij u përfshi drejtoria për marrëdhëniet me jashtë në policinë e shtetit, duke bashkëpunuar me NCA, FBI-n britanike dhe policinë metropolitane. Pas lirimit, 30 vjeçari marr peng qëndroi në spital në ruajtjen e policisë. Ai kishte dëmtime të shumta trupore pas një dhune të fortë gjatë kohës kur u mbajt peng në lindjet e Londrës. I ishin hequr me pinca edhe thonjt. Personi i marr peng në komunitetin shqiptar në Angli njihej si një person problematik dhe jo korrekt me pazaret e drogës prodhuar në shtëpitë e barit. Komentet në rrjetet sociale përshkruajnë si një person i cili kishte bërë gola shqiptarëve të përfshirë në shtëpitë e barit. E shkuara e tij erët ka dalë në pang nga hetimet pasi ai u lirua si peng. Nëse ai do të dëshmonte në gjykat, avokatët mbrojtës të Arapit dhe të tjerëve do ta diskreditonin dhe ai, pa çka se ishte viktima pengmarrjes, do të shpallej një dëshmitar jo i besueshëm. Me sa duket, prokuroria angleze për të evituar këtë rast është tërhequr nga akuzat. Një arsye tjetër mund të jetë edhe tërhequja nga dhënia dëshmie fjerakut që u mor peng. Familjes së tij në fjer i kërkoi të paguante një dëm prej 400.000 sterlinash. Pengmarrësi, duke përdorur telefonin e pengut me videokoll, telefononin të vëllain në patos, duke i treguar si po e torturonin në ambientet ku e mbanin të lidhur. Përfshirja e shqiptarëve në biznesin e shtëpive të barit në Britaninë e Madhe ndër vite ka prodhuar krime të tjera, edhe më të rënda si pengmarrje, grabitje dhe vrasje të disa shqiptarëve brenda ambienteve ku mbillet edhe rritet kanabisi.